Atëherë, ajo që po ndodh me Akshin dhe të gjithë gjërat e tjera që rrotullohen rreth korrupsionit të Akshit dhe ngjarjeve të pengmarrjes të tjera që kemi, po na tregon hapës që korrupsioni nuk është më një devijim individual, domethënë nuk është veprimi i një individi, po është devijimi i një instrumenti të tërë operacional i sinkronizuar në mënyrë perfekte. Unë mendoj që sistemi i drejtësisë, rasti i Akshit dhe i Belinda Ballukut dhe i zëvendësisë kryeministës do të trajtohen dhe presioni politik që qeveria po bën i përkasin të njëjtës çështje. Nuk mund të jenë dy çështje të ndara nga njëra tjetra. Kështu që presioni politik në rastin e Akshit është i njëjtë dhe shumë i lidhur me presionin politik që bëhet që ka të bëjë me vendosjen e drejtësisë dhe me heqjen e imunitetit të zëvendësisë kryeministres. Si është e mundur, zoti Lukush, një biznesmen si Geron Meçe të rëmbehet dhe kërcënohet për të tërhequr të gjitha ankimimet e tij në tendera? Kjo ka të bëjë në fakt me atë që është halli më i madh sot që pas rezultatit jo të drejtë, të themi, domethënë që pas vjedhjes së pushtetit në një mënyrë flagrante nga Edi Rama, domethënë 83 ose 86 mandate fatikisht, domethënë atë ka bërë që përballet me hallin më të madh që ka të bëjë me qeverisjen. Sot problemi i Edi Ramës në fakt është qeverisja. Ka goxha të vështirë qeverisja, autoria e pushtetit e ka nxjerrë nga kontrolli. Të gjithë ne sot përballemi me një situatë që po ta aplikosh në një institucion ti nuk merr dot përgjigje, kushdo qoftë biznesmen ose kushdo qoftë qytetar i lirë nuk merr dot përgjigje për asnjë për aplikimin më të lehtë që mund bëj, qoftë për atë online që kryeministri reklamon shumë, nëse nuk gjen këto metodat e thjeshta të ndërhyrjes, metoda që duhet ushqyer edhe rrota e famshme e korrupsionit. Fakti i pengmarrjes së zotërisë në fjalë, zotëria vetë ka qenë pjesë e mekanizmit të korrupsionit. Nuk tregon gjë tjetër vetë se kemi të bëjmë me një pushtet i cili po çmendet, i cili po del jashtë kontrolli, i cili nuk ka më frikë policinë, i cili nuk ka më frikë sistemit drejtësisë, pa diskutim që këto frika nuk mund të largohen dot nëse ti nuk ke përkrahjen e kryeministrit. Domethënë të gjitha këto gjëra për mendimin tim nuk bëhen pa një aprovim të atij që ka butonin kryesor të këtij korrupsioni, të kryeministrit dhe të gjithë strukturës së tij të vogël. A ka rrezik, zoti Lukush, mbas gjitha këtyre skandaleve që po ndodhin tashmë, SPAK dhe prokurorët e tjerë të ndihen ndoshta të penguar për të hetuar dhe duke krijuar këtu edhe një klim frike brenda sistemit të drejtësisë? Patjetër që ka rrezik. Patjetër që kjo do ndikojë në punën e SPAK. E gjitha kjo që ka ndodhur tani më për mendimin tim ka dhënë efektet e veta për duke ndikuar në detyrën e SPAK. Prokurorët duhet të tregojnë fort, duhet të tregojnë kuraje. Politika në fakt duhet ishte e pavarur, politika se shohim kemi nga një anë 86 deputetë të cilët nuk kanë asnjë lloj reagimi në përkrahjet SPAK apo të asaj që po ndodh, edhe pse në ambiente private na japin opinione të ndryshme. Por kjo tregon që ne nuk kemi një politikë pavarur, kemi një politikë e cila komandohet nga lideri dhe është lideri që ka butonin etik të atyre 86 deputetëve. Që unë kam frikë se po me vërtet do ndikohet, po do doja që kjo mos ndodhte sepse do të ishte një zhgënjim i jashtëzakonshëm për qytetarët. Është qytetarët dhe unë si qytetar i lirë besoj dhe për ju është e njëjta ndësi. Në fakt kemi e quajmë si shpresën e fundit që të kemi një Shqipëri siç duhet. E quajmë vendosjen e drejtësisë dhe aksionin e SPAK si shpresën e fundit për të pasur një Shqipëri që do të jetohet. Kështu që do doja dhe pra sa mundem domethënë t'jepja një mesazh që prokurorët nuk duhet të tremben, se fund kanë mbështetjen e gjithë qytetarëve, nuk i duhet vetëm mbështetja e atyre 86 votave ndoshta nuk i duhet fare në krahasim me mbështetjen e gjithë qytetarëve që kanë. Opinioni i përgjithshëm sot është pro SPAK. Po të pyesësh nëse dikush do marrë iniciativën të bëjë një pyetësor, sot besueshmëria te partitë politike është tej mase ulët dhe besueshmëria e SPAK-ut si institucion është në nivelet më të larta që ka pasur ndonjëherë sistemi i drejtësisë në Shqipëri. Pra ajo që kërkohet nga SPAK tani më nuk ka të bëjë vetëm arrestimet, qytetarët po flasin hatës dhe po thonë që ku janë lekët. Se njerëzit kanë shkaktuar një dëm ekonomik vendit. Nëse nuk merren lekët, po kemi të bëjmë një vend ku gjithkush po thotë që puna madhe i bëj dhe unë 2 vjet burg për 1 milion euro. Domethënë nuk është më turp të bësh burg, nuk është më frikë të bësh burg, nuk është. Është por i gjithë kaosi tashmë është. Ne bëjmë njerëz që bëjnë 2 vite burg dhe dalin pa aq pasur, dalin shumë më të pasur se sa ishin më parë, domethënë. Nëse SPAK nuk e çon deri në fund detyrën e tij, do thotë që SPAK nuk e ka bërë punën pastaj. Qartë. Mirë, zoti Luku, nga ana tjetër gjithë kaosin që është krijuar javën e kaluar në kuvend nga ana e Partisë Demokratike, si e keni parë për arrestimin e zonjës Belinda Balluku?
Po këtu ka shumë opinione, disa kritikojnë, disa janë pro reagimin. Personalisht, duke qenë deputet i ri, nuk e kam eksperiencën e dur për të ose për të thënë nëse është apo jo veprimi i duar. Por më thoni çka ka mbet tjetër opozitës që të bëhet, çfarë mund bëjë opozita? Opozita është përballur me disa situata ku platforma qeverisëse Shqipëria 2030 ku kaloi votuan në 10 minuta. Dhe shumë ligje të tjera u votuan në mënyrë arbitrare me forcën e kartonit. Dhe më thoni se çfarë i ka ngelur tjetër opozitës përveç se të marrë veprime të nivelit arbitrar për të bllokuar sadopak domethënë dhe për të bërë të drejtën të dalin e pa. Shumë njerëz thonë që qytetari nuk e don dhunën, është kundra dhunës, po e pyesim qytetarin tani, çfarë ka ngel, çfarë mund bëjë tjetër opozita në atë sallë, kur kur të gjithë deputetët e opozitës në mënyrë të dhunshme ngrenë ato të 3 mandate dhe ti sa je kolla ty prezant pastaj. Kështu që unë personalisht mendoj që opozita ka shkuar në limitet e veta. Vetë kjo opozita ka çuar opozitën në limitet e veta dhe nuk ka alternativë tjetër përveç se të reagojë në të tilla forma. Mendoni zoti Luku përpara se ta mbyllim pyetja e fundit se duhet të ketë një riformatim brenda Partisë Demokratike dhe si e keni parë ju edhe lëvizjen e fundit të zotit Ervin Saliani? Unë nuk jam pjesë e Partisë Demokratike, unë jam pjesë e koalicionit dhe përfaqësuesi i Partisë Agrare Ambientaliste. Ne si Partia Agrare Ambientaliste jemi në një koalicion, në një marrëveshje të lidhur mas fjalës që kemi me Partinë Demokratike dhe do të gjendrojmë korrekt gjithë aksioneve politike që Partia Demokratike do të marrë, gjithmonë duke qëndruar brenda arsyetimit politik. Them drejtën, nuk dua të jap një opinion për atë që ndodh në Partinë Demokratike. Mendoj që Partia Demokratike duhet hapet, duhet bëhet një parti e hapur për te vijës së zakonshme ndarëse që kanë pasur partitë politike. Por nëse duhet të ketë zhvillime të brendshme, nuk dua të jap një opinion për këtë dhe nuk besoj që jam personi i duhur të pyet. E qartë. Mirë, zoti Luku, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet dhe për kohën tuaj. Ishte kënaqësi. Dhe unë faleminderit shumë. Mirë, të nderuar teleshikues, ishim me deputetin zotin Ertan Luku. Do ta mbyllim këtu edhe këtë pjesë të dytë, do të ndalemi më pas në pjesën e tretë për tjera zhvillime në vendin tonë.